e organizuar nga Shoqata Dursi Autokton, e kthyer tashmë në një tradit, festa e pranverës mikpritja dursake është organizuar edhe këtë vit në Durrës. Mbrëmjen e së hënës, festa e pranverës 2023, mikpritja dursake ka mbledhur në sallën e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, emra të njohur të artit, kulturës, sportit në këtë qytet, antar të shoqatës të rinj e të reja. Aktiviteti nën moderimin e Teuta Dhima dhe me regjinë e mjeshtrit të madh Haxhi Rama dhe me pjesëmarrjen e këngëtarëve Dimitër Stefa, Violeta Beshiri, Emi Rushti dhe grupi të kërcimit të studios Arjan Plakut ka mbajtur të mbërthyer publikun. Gjatë mbrëmjes u projektuan tre dokumentarë të realizuar nga Astrid Tahiri dhe u projektuan nga Kevin Tyrmishi për tre personalitetet të muzikës nga qyteti i Durrësit, të cilët performojnë sot në skena të ndryshme të botës. Pandush Gjezi, Olen Cezari dhe Gëzim Mushketa u nderuan me titullin e lartë ambasador të qytetit të Durrësit nga Shoqata Dursi Autokton, me motivacionin për kontributin e tyre në evidentimin e vlerave të kulturës dhe qytetarisë dursake në mbar botën.